Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë historia vjen nga qyteti Beratit. Do të flasim për fatin e një 28 vjeçare që quhet Rajmonda Canko. Çfarë ka ndodhur me jetën e kësaj vajze? Elda Lamia, kolegja, ju njeh më shumë me materialin e saj. Çifti Liljana dhe Shefqeti u martuan me shkuesi në Rehov të Beratit. Ishte viti 1988, kur dy vite më pas erdhi në jetë vajza me emrin Rajmonda, në vitin 1991. Pas lindjes së vajzës, Liljana preket nga problemet me kujdesën, ajsa nuk po mundej dot të ishte aftë të kujdesej për fëmijën e saj. Nëna e Liljanës, Beleria, duke parë gjendjen e keqësuar të vajzës dhe marrëdhënien jo të mirë që çifti kishte, vendos të kujdesej vetë për foshnjën. Bashkëshorti Liljanës ishte i papunë dhe ai nuk ishte mirë me shëndetin e tij. Gjyshja kujdes për afro 3 vite me radhë përmbesën. Nëna e vajzës së vogël, Liljana, kishte nisur tashmë të kurojë nga skleroza. Shefqeti nuk po interesoi as për të shoqen, as për vajzën. Në vitin 1994, motra e Liljanës merr përsipër vajzën, pasi gjyshja nuk po mundte dot të rriste mbesën. Rajmonda e vogël jeton tek Tezia për afro 4 vite të tjera. Në vitin 1999, baba i vajzës Shefqeti merr kujdestarinë e vajzës. Ai e mban Rajmondën dhe për 4 vite të tjera. Ishte 7 vjeçë në atë kohë, kur Rajmonda e vogël jetoi sa në një shtëpi në një tjetër. Por fati i të miturës ishte i shkruar që ajo të mos jetonte edhe me të atin. Shefqeti ndëron jetë dhe për Rajmondën nisi të kujdesej xhaxha Kamberi. Rajmonda po rritej me dramën e familjes, kur përfundon nga Rehova e Beratit në shtëpinë e fëmijës Tiranë. Për të tashmë, ishte vendosur të kujdesesh në institucionet shtetërore. Vajza e tezës. Ajo ka vendosur ta rrëfejë këtë histori në kërkim të kushurirës, për të cilën tashmë nuk dihet asgjë. Rajmonda Canko, sot është një 28 vjeçare, edhe kërkohet nga vajza e tezës. Me mua në studio, Adela, vajza e tezës, Rajmonda Cankos. Mirëmbrëma dhe mirëserdhe në këtë studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit që janë pjesë e mbrëmjes emisionit tuaj sot. Mbrëmjen e sotme do të jeni në kërkim të kushurirës tuaj. Po. Nuk dini asgjë çfarë ka ndodhur me jetën e saj. Jo, realisht që pas vitit 1999, pasi ajo është larguar nga shtëpia jonë, nuk kemi më asnjë informacion për to. Do marrëfesh të gjithë historinë në mbrëmjen e sotme. Sigurisht. Avokat, të falenderoj që të kam në studio në mbrëmjen e sotme për këtë histori. Historinë e Adelës, që ndodhet në studio, që kërkon vajzën e saj të tezës. Por nuk jemi vetëm, kemi dhe Klorinda Serani, psikologen, e cila dhe ajo do t'japi komentin e saj. Mirëmbrëma, Klorinda. Mirëmbrëma, Adela. Do t'a dëgjoni këtë histori të rrëfyer nga Adela dhe më pas do jepni dhe ju komentin tuaj. Po, sigurisht. Atëre, Adel, në kërkim të Rajmonda Cankos, e cila ka ardhur në jetë në dy shkurt të vitit 1991, aktualisht i bie të jetë 28 vjeç. I ka mbushur 28 vjeç. I ka bërë në dy shkurt të këtij viti. Të këtij viti. Vendlindja fshati Rehov, Berat. Po. Nëna e saj quhet Liljana dhe sot vuan nga një sëmundje, nga skleroza. Babai Shefqet, i cili në fund e dorëzoi vajzën në shtëpinë e fëmijës këtu në Tiranë, në qershor diku të vitit 1999. Apo jo, në qershor të vitit 1999, vajza ka qenë kontakti i fundit që është larguar nga shtëpia ime. Do me thënë, sepse... Ka qenë dhe momenti fundi që ju keni pasur... Fundi. Dhe e është dorëzuar të atit me vendim gjykate, të gjykatës së Beratit. Po do marrëfeni në mbrëmjen e sotme. Dhe e nisim intervistën pikërisht me Liljanën dhe Shefqetin, të cilët u martuan në vitin 1988. Si kanë qenë kjo martesë? Kjo martesë mes tezës sënde dhe këtij zotërie të quajtur Shefqet. Martesa është kurorzuar në fund vitit 1988. Njohja ka ndodhur, domethënë ka qenë me shkuesi. Janë martuar në këtë vit dhe realisht marrëdhëniet kanë qenë të mira, sepse as tezja ime Liljana nuk ka shprehur pakënaqësi ose keq kuptime me bashkëshortin e saj apo dhe me familjarë të tjerë, domethënë. Pas 3 viteve martesë ka ardhur në jetë Rajmonda. Dy shkurt i vitin 91-shin. Pasi ka ardhur në jetë dhe deri në moshën që ka qenë diku tek 3 vjeç, kanë qënë bashkë si një familje, do me thënë, e regullt, por gjatë kohës që Liljana ka jetuar me bashkëshortin e saj në Rehov,
Tezja ime aty filloi të shfaqte problemet e para. Dhe në fillim i ka nisur, domethënë sëmundja që ajo ka aktualisht, i ka nisur si utim, ishte tepër e heshtur. Ndërkohë që gjithë familjarët e pyesnin si nga ana bashortit dhe nga ana jon, dhe reagonte që nuk kam asgjë, domethënë kështu ka nisur. Dhe më pas agravoi, domethënë sëmundja e saj, arriti nuk mbante mend, bënte veprime të pakontrolluara që nuk arrinte dot të kujdesej as për vajzën. Ka besoi tezja juaj. Po. Tezja është realisht është 52 vjeç. Është ditëlindja 67-a. Dhe ka qenë realisht e re, në moshë të re. Çfarë ndodhi më pas? Më pas gjyshja ime është detyruar sepse në kushte të tilla është detyruar ta marrë Liljanën edhe vajzën tek shtëpia e vet dhe të kujdesej ajo për të. Sepse çfarë viti ka qenë në momentin që Liljana së bashku me vajzën rikthehet në familjen e saj? Ka qenë viti 94. Do me thënë në 88-ën është bërë martesa dhe në 94-ën gjyshja ime ka marrë Liljanën dhe Rajmondën. Pas 6 vitesh i bje? Po, pas 6 vitesh. Gjithsesi theksoj që gjatë kësaj kohë 6 vite martesë, do me thënë që kam pasur bashk, është kujdesur në të njëjtën kohë edhe vllai i Shefqetit. Xhaxhaji i vajzës. Xhaxhaji i vajzës. Bashkë me bashkëshorten e tij, ata aktualisht jetojnë në Tiranë, por që gjatë këtyre viteve janë kujdesur dhe ata shumë për atë. Derisa arriti një moment që Liljana ishte në gjendje shumë të rënduar, nga ana emocionale, psikologjike, edhe u detyrua gjyshja pastaj që ta merrte në 94 në shtëpinë e vet dhe të kujdesej për vajzën. Divorci ndodhi pikërisht në vitin 1994? Jo. Divorci si proces gjyqësor, do me thënë i dokumentuar në gjykatën e Beratit ka nisur më vonë. Por gjithsesi në vazhdim po e tregoj. Dhe gati për një vit nga 94 dhe 95-ën, vajza Rajmonda dhe Liljana ka qëndruar në shtëpinë e gjyqes time. Duke qenë se gjyqja ishte në moshë, nuk ishte mundësi shumë ekonomike, pastaj Liljana kërkonte një kujdes të veçantë realisht, sepse ishte me sklerozë. Diagnoza e saj nga mjeku neurolog në Berat, domethënë ishte sklerozë. Dhe haronte çfarë bënte, përveç kësaj ishte shumë e nervozuar, shumë e mbingarkuar. Në fillimet e veta gjatë këtij viti, domethënë pasi e morëm se 95-ën ne vajzën mami për të ndihmuar gjyshen, e kemi marr vajzën në shtëpinë tonë. Pavarësisht se ne ka qëndruar në shtëpinë tuaj. Me mua dhe me vllain. Pavarësisht se ne në ato kushte, domethënë si shumë familje shqiptare, ishim në vështirësi ekonomike dhe ne vetëm me babain emigrante, e imagjinoni vetë domethënë në kushtet po. Edhe nga 95-a në vazhdim Liljana kishte raste kur kthjelloi, domethënë e kujtonte. Na pyeste edhe ne që ishe fëmi, po patjetër. Domethënë ku është Rajmonda, ku është Monda, i thoshte shkurt. E kujtonte gjithmonë dhe pyeste për të, si është? Gjatë gjithë kohës. Pastaj në efektin e ilaçeve filloi, domethënë mos e kujtonte më, ishte më e qetë nga një anë, nuk ishte më e nervozuar ose agresive me njerëzit rreth rrotull. Ishte më e qetë, po nuk është se po e kujtonte më. Edhe ne në fakt nuk është se ja kujtonim sepse ndiheshim keq dhe ne që imagjino fëmia është i vogël edhe ta ndaje nga nëna. Në këtë moment kujdestarinë e vajzës e kishte ende nëna dhe babai. Po, nëna dhe babai. Gjithsesi, po, pamundur ta listat. Po, patjetër. Gjithsesi ne për të ndihmuar gjyshen e morëm nga 95-a e deri në 99-të, në qershor të 99-s, Rajmonda ka qëndruar në shtëpinë. Pra, nga viti 1995 deri në qershor të vitit 1999, 4 vite. 4 vite Rajmonda ka qëndruar në shtëpinë time dhe unë tezja e saj, e ka arritur tezja. Po, këto vite. Tezja. Si kanë qenë kontaktet me babain, me zotin Shefqet? Çfarë ndodhi me jetën e tij? Nga 94-a që gjyshja ka bërë hapin e parë, ka marrë Liljanën me Rajmondën, nuk patëm më kontakte me Shefqetin. Asaj, domethënë nuk u interesua më se si ishte vajza, se si ishte Liljana. Nuk patëm më kontakte, domethënë ose interesim nga ana e tij. Ne a ju drejtua pas disa vitesh gjukatës, kërkoj divorcin? Jo, divorcin e kërkuam ne. E kërkuat ju? Sepse në këto kushte, duke pasur parasysh që nga vitin 94 deri në 99-ën, ne do me thënë e kemi mbajtur Rajmondën në shtëpi, është rritur njësoj si ne. Në pamundësin dhe tonën për ta mbajtur vite më gjatë, ose i me më shprejt edhe sot, ose baba im, ose dhe ne, sa do që ishim të vegjil, do shta sot, bashk. Po, jemi rritur bashkë dhe normalisht do donim që ta kishim në shtëpi ose të rritej me ne. Le ta mbanim, nga pamundësia u detyruam që gjyshja në 98-ën ka hapur proces gjyqësor. Do më thënë, 4 vite realisht në kohë reale, pasi është marë Liljana me Rajmondën. Pra,
Ka ndodhur divorci në vitin 1998. 98, do me thënë, është hapur procedura për divorci. Dhe më pas ndodhi divorci. Po. Qëfar vendosi gjukata për Rajmondën? Gjukata, vendimi i gjukatës është marë diku tek një vit më vonë, në qeshor të 99-ës, dhe ka vendosur që në pamundësi që kujdestarja, do me thënë, të ishte e ëma Liljana që ishte smur, po ashtu dhe të gjyshestime që ishte e pamundur, sepse ajo kishte kujdestarin tashmë të Liljanës dhe nuk mund t'imbante të dyja vajzat. Po? Dhe gjykata ka vendosur që Rajmonda t'i kalonte të atit. Babajt, zoti Shefqeti. Pra kujdestaria i kaloi babajt. Dhe në qeshor të vitit 1999, ju ja dërzoni babajt. Po, Rajmonda ka ikur nga shpia jonë, e ka marrë në moment. Jo, për fat keq, unë ruaj kujtime për Rajmondën në moment, kur ka qënë me vogërë dhe nuk ka rrita kuptoj pse, ndoshta angazhimi im, sepse unë isha gjatë gjithë kohës në shkollë dhe në atë kohë mbaj mend që jam zgjedhur dhe nga Fondacioni Soros dhe bëja dhe kurse jashtë mësimit, isha për kohë shumë të zgjatura në shkollë dhe nuk e mbaj mend shumë këto kontakte dhe atë ditë realisht ajo ka ikur, unë nuk e kam takuar për fat nuk keq. Takuar. Nuk e kam takuar. Por ke momente të bukura me Rajmondën? Po, patjetër, unë e mbaj mend, domethënë, nëse ajo nuk ka ndryshuar, pavarësisht se kanë kaluar shumë vite, besoj edhe sot po ta shoh dhe nëse ajo nuk ka ndryshime fizike, arri besoj ta njoh, sepse më shëruajtur në kujtesë, sado fëmijë, por që e mbaj mend shumë mirë, domethënë. Ju jeni dy vite më e madhe në moshë se Rajmonda dhe keni jetuar bashkë disa vite. Ka jetuar në shtëpinë tuaj Rajmonda. Po. Sa vjeç ishte Rajmonda në momentin që u largua nga shtëpia juaj dhe i kaloi tiatit? Ka qenë 8 vjeç. 8 vjeç. Po. Ka ardhur tek ne diku te 4-5 dhe ka ikur 8 vjeç. Përpara se të vije në këtë emision, kemi folur gjatë bashkë të dyja dhe më ke treguar disa momente jo të mira për Rajmondën, ashtu si kujton ti. Ka pasur momente, po, ka pasur momente, ndoshtë edhe ajo në vetvete, pavarësisht se nuk e shprente, se mendoj se shumë pak e mbante mend të ëmën, ose më saktë, domethënë, pas ardhjes në jetë të Rajmondës, nuk besoj se Liljana, domethënë, ishte në gjendje si çdo nën normale që të kujdesej për të. Edhe gjë në shumë momente kur ishte vetëm, që arrija unë vija në shkolla dhe e shikoja, e gjë në shumë momente për shumë vetëm duke qarë. Kishte, do me thënë, disa momente që kam gjetur në të tillë situate dhe pavarësi se e pyesnim, unë, vllaj, apo mami, nuk shprej, vetëm qante. Dhe ka qenë e vogël. Po. 6-7 vjeçe, po. Në momente që e gjenit duke qarë. E sakt. Kështu si fëmijë, ishte fëmijë shumë i shkafët në fakt dhe realisht në qofse do kishte pasur për kujdesjen e duhur që në momentin fillestar ose duke pasur pranë edhe prindrit, normalisht besoj, do më thënë, kam bindjen që do e cëtë shumë në jetë, sepse ishte fëmijë shumë i shkafët. Dhe në qeshor të vitin 1999 e merë zoti Shefqet, babaj kujdestarin. Qëfar ndodhë me jetën e Rajmondës më pas? Më pas, pasi e merë jati, nga informacionet që kemi ne nga rrugë dytësore, ose nga informacionet nga njerëzit e njohur, diku pe 4 ose 5 vite, nuk kemi të sakt për këtë, duke mos pasur dhe ai mundësi, si duket, sepse pas divorcit me Liljanën, Shefqeti është bashkuar me të vllajën e vogël, që jetonte në shtëpi dhe me të ëmën. Do me thënë, jetonte në familjen e tyre. Dhe pas ndarjes, pas divorcit, dhe pas 4 viteve, do me thënë që aji e kam bajtur vajzën në shpi, mendime dhe të vlajt të ti, e dorzojnë në jetimore. Informacioni që kemi ne e dorzojnë në jetimore të Tiranës. Pra, tek Zybera Lulli, këtu në Tiranë, është dorzuar... Ndoshta dhe fshati Sos, nuk jam e sigurt për këtë. Nuk jeni e sigurt, në institucion, për kujdesin e fëmijëve. Këtë përgjigje mund na japi vetëm xhaxhai Rajmondës. Në qoftë se sonte na dëgjon, do t'i lutesha shumë, ndoshta ai apo dhe familjarë të tjerë, ne gëzojmë mirënjohje për atë dhe realisht e falenderoj edhe sot që unë jam arritur. Si quhet xhaxhai Rajmondës? Këtë doja të thoja, dhe realisht e falenderoj, domethënë, dhe do isha mirënjohëse në qoftë se xhaxhai do kontaktonte dhe t'na jepte një informacion shumë të saktë. Ai quhet Kamber Canko. Kamber Canko. Po. I bëjmë thirrje këtij zotërie, nëse na ndjen mbrëmjen e sot me zoti Kamber Canko apo një afër mi ti është i lutur të kontaktojë në dy numrat tan telefoni që ndodhen poshtë ekranit ose të na shkruajë në faqen tonë të Facebook-ut Pa Gjurmë Report TV. Vetëm një informacion, kërkon kushurira e Rajmondës, çfarë viti u dorëzua në institucion dhe nëse ata kanë informacione për vajzën Rajmonda që sot do të jetë aktualisht 28 vjeç. Pra, ju besoni që të vërtetën besoj se po, më shumë dhe babaj, zoti Shefqet. Zoti Shefqet, nga informacionet që kemi ne, ka ndryuar jetë këtu edhe 4 ose 5 vite më parë.
ka ndruar jetë, është larguar nga kjo jetë. Sepse zoti Shefqet kishte relativisht mosh më të madhe se sa Liljana. Dhe për shkak të një sëmundjeje, pas informacionit që kemi është larguar nga jeta. Prandaj kujtuat vllain e tij, pra xhaxhain e Rajmondës, që ai mund të ditë të vërtetën. Pra i bie që diku nga viti 2003-2004 vajza është lënë në institucion dhe ka qenë e madhe në mosh. Po, ka qenë vërtet e madhe dhe informacioni tjetër që mua më shqetëson, do doja shumë që nëse dorëzimi kur është bërë të jetë lënë, domethënë për birësim, është gjëja më e mirë që mund t'i ketë ndodhur Rajmondës. Sepse realisht personalisht institucionin e mendoj si opsionin e fundit për një fëmijë realisht. Të paktën pavarësisht se nuk do kishte prindrit e saj biologjik dhe nuk i ka pasur realisht pranë, të ishte dikush në familje që do dhuronte dashuri për atë. Ka qenë vetëm 12 vjeçë kur është dëzhduar në institucion. Dhe do ishte fat i madh, thoni ju mbrëmjen e sotme, nëse është lënë për birësim. Sigurisht, sepse unë sot jam këtu për faktin pikëspari dua të interesohem për të se si është në radhë të parë. Është mirë apo jo? Dhe pikë së dyti, si qeni humani që jemi, plus që unë e kam kushurir absolutisht, domethënë do i shërbej asaj si mbështetje. Atë që nuk mundëm ta bënim dot, ndoshta ta mbanim gjithkohon derisa ajo të dilte në jetë për vitet që ne nuk kemi pasur mundësi ekonomike, për fat keq, do doja domethënë unë edhe një vlla, sidomos ta zvendçonim sot. Avokat, e dëgjova këtë histori, e dhimbshme. Dëgjova historinë dhe doja ta pyesja pak, ju vetë keni bërë kërkime në këtë shpinë e fëmisë? Unë vetë kam tentuar këtu edhe disa vite më përpara, por duke qenë se jam një person i tretë sipas institucionit, e kuptoj, por nuk më kanë dhënë informacion. Nuk e arritur dot të marrësh informacion. Jo, nuk kam arritur dot. Atëherë, ku ke shkuar? Ku ka shkuar? Në cilin institucion ke shkuar? Tek shtëpia e fëmijës Zybera Lulli. Këtu në Tiranë. Po. Atëherë, nëpërmjet një dokumenti, meqense gjyshja juaj ka qenë kujdestare dhe vazhdon të jetë kujdestare, nuk e di e tezës tuaj, pra e nënës biologjike të vajzës, atëherë ju mund të merrshit një të drejtë nga këta. Kjo nga gjyshja që është kujdestare, ka drejt të japi prokurën, që ju të bëni kërkimet tuaja në rrugë ligjore për gosë tezës tuaj. Pra për kushurinë e parë. Vetëm nëpërmjet një rrugë ligjore të tillë, juve do të kishit arritur ose do të mund të merrshit një informacion të plot ligjor për sa i përket gocës tezës tuaj se ku është në shtëpinë. Vazhdon të jetë akoma në shtëpinë e fëmijës apo ose është në fshatin SOS ose në ose mund të jetë birësuar. Tjetër, ose mund të jetë e birësuar është pak me vështirësi. Dhe nëse ka ndonjë birësimi avokat, është akoma më e vështirë. Është më e vështirë. Të gjesh edhe familjen jo, e qytetin ku është birësuar. Ka ca vështirësi sepse do të thosha që birësimi që është bërë në veprim të kundralishëm, pasi vetë kujdestarja e tjemës biologjike nuk ka dhënë pëlqimin e saj për të. Pra vetëm në këtë rrugë ligjore ju mund të arritni. Po në momentin që nëna nuk është aftë, nëna biologjike. Ka, është kujdestarja e saj. Është kujdestarja, është personi, personi ligjor, juridik që mban përgjegjësi. Është gjyshja në atë momente? Jo, absolutisht. Plus që në momentin që kujdestaria i ka kaluar zotit Shefqet, mundet avokat që ne të vepronim në të tillë mënyrë gjithsesi? Patjetër, duke marr një të drejtë ligjore nga gjyshja si kujdestarja e saj, ju kishit të drejtat e barabarta, siç i kishte nëna biologjike. Tashmë i ka ndruar jetë, është larguar nga ky jetë. Në qënë se ju nuk e keni kryer atë veprim në kohën e duhur dhe në momentin e duhur, por nuk është asë njërë vonë, dhe sot ju mundet që në përmjet një prokure që mund t'ju ndëshoj pa e përsëritur atë që thash pak për para, mund të kërkoni të gjithë gjurmët e gocës të esës tuaj. Dhe arini vetëm me në gjurmët e saj. Po. Adel, nëse në ato kohë, do të këshit marrë vesh si familjar, që vajza do dërgosh një institucion, si do kështë reaguar? Flasin për vitin 2003-2004. Nuk besoj se qoftë edhe nga ana e gjyshes time apo e familjes time, nuk besoj se do kishim dashur dhe do e kishim lejuar. Pavarësisht kushteve të vështira që kemi pasur, ekonomike, teksoj. Sepse edhe veprimi që ka kryer, më falë, Odeta, dhe veprimi që ka kryer vetë babai, dhe pse ka i marë kujdestarin e fëmijës, ne duhet të kuptohet që kujdestaria është
për momentet e shërbimit, të edukimit të fëmijës brenda ambjenteve familjare si prindërim. Nëse do kryesh një veprim tjetër ligjor që do thotë duke e quar këtë fëmijë për pamundësi edukimi dhe prindërimi në një institucion tjetër për edukim dhe për mirëritje, atëherë duhet të merrej në këtë me një anë të një dokumenti ligjor ose të një procedure gjykate, duhet të merrej edhe kujdestarja e nënës. E vërtet, avokat, por... Këto veprime janë kryer në mënyrë të kundralishme. Prandaj, unë e mbështes zonjën, po, e mbështes zonjën që nëse do ketë nevojë dhe për konsult juridike, ne do t'ja japim, në basë kësaj studioj, po, dhe vetëm e vetëm për të arritur ato objektivin e saj për të gjetur gosë tezës e saj. Klorinda, një 12 vjeçare dorëzohet në institucion e madhe, i mbanë mend besoj të gjitha, momentet që ka jetuar tek tezja, kujton nënën e saj që ka qenë e sëmur, një baba që në një farë mënyre e braktis, kush është komenti juaj? Në fakt, për këtë histori. Më vjen mirë tek pjesa ku nëna, gjyshja, e ka marrë vajzën që kur ka qenë e vogël dhe e ka mbajtur atë për 8 vite. Janë disa vite të cilat janë shumë të rëndësishme për fillimin e jetese sa më të mirë emocionalisht tek një fëmijë. Por nuk është dash shumë e mirë që në një moshë 12 vjeçare ajo të kthehet, domethënë sikur i kthehet bota përmbys, të ndryshojë çdo gjë kur shkon në një institucion. Nuk mendoj se te ky institucion mund t'i mungojë dashuria për kujdesja dhe edukimi, por ajo që mund t'i japi familja është akoma më e mirë dhe më e qëndrueshme. Do doja të dija nëse përpara se të lindte vajzën, zonja a ka pasur ndonjëherë disa mënyra, disa sjellje, disa ndryshime emocionalisht ose të sklerozës më përpara, dhe isha pak të pjesë e kësaj të dija, po nëna. Po. Jo, absolutisht. E vetëmja gjë, do më thënë që mami, apo tezja tjetër, apo gjyshja kam vëre, Liljana thjesht ka qënë njëri shumë emotiv. Do më thënë njëri shumë emocional. Por asë një lojë problemi tjetër që mund të shfaqë të do më thënë. Kjo shfaqë mbas lindjes të vajzës. E pikasa pak të odeta vetë për faktin që mbas lindjes të vajzës ka disa raste të cilat të sëmundje shpërthejnë ose duken më së tepërmi. Mbas lindjes të një fëmije. U pikas kjo sëmundje skleroza tek tema e linda dhe mbas lindjes të vajzës ajo nuk kujdeset dot për këtëja dhe emocionet janë akoma më të shpërthyera dhe më të çrregullta tek një individ ku ka sëmundjen e sklerozës. Dhe për shkak të mungesës të kujtesës të saja, për kujdesja që mund t'i jepte vajzës, do ishte nuk do ishte 100% e mirë, por edhe e edukuar ashtu siç duhej dhe nëna nga kujdesja që i dha gjyshja e saj do ishte akoma më e mirë dhe akoma më e bukur për atë fëmijë që ishte akoma foshnjë. Ai më pas u rrit në shtëpinë e tezës disa vite. Në qeshor të vitin 1999 ju dorëzua babai të saj Shefqet, pra, që është larguar nga kjo jetë. Por ai pas 4 viteve në pamundësi, nuk e dim, arsyet e dorëzon në institucion. Ka qenë 12 vjeç e vajza. E madhe, e rritur. Po. Në fakt duke dashuria që i ka dhënë familjarët, që nga momenti që pan që nëna e saj nuk kujdeset, e ka marrë gjyshja, kur e pan që për kujdesja për gjyshën do ishte e dy fishe, ka marrë tezja e vet. Po kjo vajzë Klorinda mund të ketë vuajtur shumë, e dëgjuat Adelën. Sa herë që vija në shtëpi e gjeja duke qartë, po, e pyesnim. Po. Dhe kur e mori tezja pasaj dhe në largësia, kur e ka marrë tezja ka qenë moshën 4-5 vjeçë, ajo është një fëmijë që kuptonte. E kuptonte që ishte larë nga nëna, e kuptonte që unë tani nuk po jetoj bashkë me mamë duke parë, edhe pse nuk ishte në një komunikim me të, drejt për drejt, domethënë me fjalë ose me ngrohtësi, por e kishte ballë për ballë. Dhe prap dashuria në sytë e saj dukej. Po kur e pa që rinte dhe me tezën, kishte edhe shikonte edhe marrëdhënien e tezës me fëmijët e vet, shikonte që tezja domethënë për kujdese për të, po gjithsesi është tezë, është një rangu i dytë, kur duke qenë se nëna është parësore, pavarësisht ajo ishte një fëmijë që ishte e mbyllur siç prej goca e tezës, ajo jo gjente domethënë veten kur ishte vetëm të shpërthente në lot dhe nuk ishte ajo ndarja e emocioneve, ndarja e mendimit, ndarja e gjendjes së saj emocionale me pjesëtarët që ishin atë familje. Të falë rënd, vërtet është shumë e rënd për një fëmijë që të ndodhet në këtë situatë duke ecur nga një rivend, nga një familje tek një familje tjetër. E rëndë është, falenderoj Klorinda për gjithë komentin që dhatë, të dashur miq, mbrëmjen e sotme jemi në kërkim
takim të Rajmonda Cenkos, ka lindur në datën 2 shkurt të vitit 1991 dhe aktualisht i bie jetë 28 vjeç. Lindi në fshatin Rehov të Beratit, nëna i quhet Liljana, sot vuan nga skleroza, babai Shefqet, i cili ka ndruar jetë. Ai e mbajti vajzën nga qershori i vitit 1999 deri diku rreth vitit 2003-2004 dhe më pas është dorëzuar në institucion, mendohet, në shtëpinë e fëmijës në Tiranë. Me mua në studio është Adela, vajza e tezës, në kërkim të kushurirës së saj Rajmonda Cenko. Adela, po shkojmë drejt fundit. Nëse ajo do ta mësoj faktin që kërkohet nga ju, mund të keni çdo lloj reagimi nga ajo vajzë? Do i mirëprisni të gjitha? Sigurisht. Madje në një farë mënyrë ne duhet i kërkojmë falje pavarësisht situatave dhe jo zgjedhjeve tona. Gjithsesi, në qoftë se ka një person të pafajshëm në gjithë këtë histori është pikërisht ajo. Dhe është e vërtet. Kështu që i mirëpres gjitha reagimet e asaj, por e rëndësishme është... Po, pa tjetër, pa tjetër. Unë absolutisht do më thënë ja kam falur çdo gjë ose çdo reagim që ajo mund të bëj. Ke një mesazh për mine sot, me çfarë do i thosh Rajmond? Sigurisht, në pikë së pari do doja që ajo kudo që të ishte mirë, e para, dhe e dyta, pa ndërryrë në jetën e saj, në qoftë se ajo nuk ka dëshirë, do më thënë, na bëj pjesë të jetës së saj, mund të mbaj inate, mund të ketë shumë arsye. Unë do doja që ajo të ishte vetëm mirë dhe tjetra që mund të na shohin ne në çdo moment, domethënë na kanë mbështetje. Kjo është qëllimi im që un kam ardhur, sepse kur e mendoj sot që jam 30 vjeç, domethënë që çfarë mund të ketë kaluar ajo në fëmirinë e vet është shumë e rëndë. Shumë e rëndë të pa mungesë mbështetje realisht nga prindrit apo nga njerëzit e afërt që mund të jepnin shumë dashuri. Dhe ka ardhur brëmën e sotme për të thënë që ju e doni shumë Rajmondën, përpos çfarë ka ndodhur. Unë të falenderoj që të pata Adelë mbrëmjen e sotme. Falenderoj dhe juve. Ne prezentuam për herë të parë historinë e kushurirës tuaj, do të nisim kërkimet me stafin së bashku dhe me avokatin ton. Uroj dhe shpresojmë të arrim në gjurmët e saj. Të falenderoj. Faleminderit dhe juve. Faleminderit avokat, faleminderit Klorinda. Kemi ardhur në fund të dashur miq. Për mbrëmjen e sotme, bashkë do të takohemi nesër. Deri atëherë, natën e mirë.